Po më nëjë 11 natës. Me gjithë në afokën. A, nalë më të në afoka. Ka dalë. Ka dalë më së gutë, se të në afokë. Kjo të i meron. Nga, jo, nuk është të i meron hish. Sot jena me sa jena. Jemi me datën 6, apo 6 korrekt? Përshëndetje, jemi live frekuencë me Rubin. Po, Rubin. Po më duke ta shëmas, kena me dalë unë edhe ti bashkë në qytet, edhe këtu në realizim e lonë dikon tjetër. Se unë i kam një 2-3 fjallë me Gurbeqare dhe me Shahën. I kam. A po, a? Valaj po, po më duke. E ke sosërëf me mratu që të verë. Valaj po, ardhë unë aty të sheshi, mi au po ftyrat live kur gjonë prej kësaj punë. Du të më ardhë vetë aty. Edhe minol. Edhe kur tha tjesë se si jam piktuj, mi thonë, nalë mu qëtu, nalë mu qëtu. Po në dalë me Qa kiti që s'nallësh, sa vjeqi e, beshar... Hajde mërë e qikat e reja, pëse mës me na full? Po lej mërë qikat, ti që qikat, ti njek i djemë të i motër. Përshëndetje. Okay. O, i motër, du t'mi njek edhe qikat se e këshir në e kush televizorin, e këshir dikush frekuencen, i pëlqen a i qik, u më shkëru në mu. Shoa, bol, mos u lodhë ma shumë. Të të merë jendin qasoj. Falenderoj shumë për energjin që ki, falenderit edhe ty edhe Blendit edhe nëse, a je me Blendin apo jo? Po me Blendin. Okay. Pa që ditë mbarë, u gëzofshin. Qa, tëngë tëngë. Falenderit të robë, përshëndetja dhe për juve. Hajde shnetet mira, shoa thashe dhe Blendi ishin live nga sheshi, Zahir pa, e filluan në sheshin në Nën Tereza dhe përfunduan në Zahir Pajaziti me pyetjen a duhet lehtësuar edhe më tej masat anti-covid në Kosovë për shkak, sidomos për shkak mbërgjimtarëve që kanë ardhur në Kosovë.